Përshëndetje të dashur vëllezër dhe motra në Krishtin. Sot do të flasim për mbarimin e shpagimit. Vdekja dhe fundi i botës. Mbaruan për të gjithë ato që ishin të nevojshme për të bërë për shpëtimin e njeriut, i cili era nga hiri dhe nderi, ku e kish vënë Perëndia, që të shpëtojmë të gjithë ne mëkatarët dhe fajtorët ndaj Perëndisë. Tashmë shpëtimi ynë i përjetshëm është i siguruar. Rruga drejt parajsës është e hapur dhe mbretëria e qellit trashëgimi për të gjithë ne besimtarët. Çfarë presim që të realizohen të gjitha këto dhe të bëhemi ne qytetarë të lavdishëm të parajsës dhe trashëgimtar të lumtur të mbretërisë së qellit, që është mbretëria e Perëndisë dhe Atit ton? Dy gjëra presim: vdekjen ton trupore dhe shfaqjen e dytë të Krishtit. Sigurisht, siç thotë apostulli i Zotfrymzuar, i është rezervuar çdo njeriu që të vdes një herë. Do kaloj dhe do hik. Ashtu si ëndër dhe fantazi kjo jetë dhe akoma pa e kuptuar mirë. Do të gjendemi përballë vdekjes dhe varrit. Do të vi e paftuar kjo mysafire e fortë dhe pakthyeshme që quhet vdekje. Me kosën e frikshme që mban në duart e saj, do të na korrë të gjithëve, gjithsecilin sipas rradhës. Kështu do të ikim nga kjo jetë që të gjendemi në jetën tjetër. Nga jeta e tanishme provizore në jetën e ardhshme të amshuar. Do të ikim që të paraqitemi përballë Zotit. Dhe kjo do të ndodhë me të gjithë njerëzit deri në fundin e botës. Atëhere, në fundin e shekujve, nuk do të kemi vdekur të gjithë, thot apostulli Pavlo. Por të gjithë do të ndryshojmë dhe nga të konsumueshëm do të bëhemi të pakonsumueshëm. Do të bjerë, do të dëgjohet buria e kryeëngjëllit dhe atëhere do të ndodhin këto. Por do të bëhet njëkohësisht edhe ndryshimi i botës, siç e thot psalmodhi David tek psalmet e tij. Qiejt do të shkatërrohen dhe do të humbasin formën e tyre të sotshme. Dhe gjithë bota si plaçk do të vjetërohet, dhe si një veshje e jashtme që veshin njerëzit, do të mbështjellësh dhe do të ndryshoj paraqitje, do të bëhet e re. Dhe siç paralajmërojnë edhe ungjillorët e shenjtë për ato që pritet të ndodhin gjatë fundit të botës dhe shfaqjes së dytë të Krishtit, gjithçka do të shkatërohet atëhere, të gjitha do të ndryshojnë. Do të ndryshojnë dhe do të marrin formën e re, formë të një esence dhe paraqitje më të lartë. Do të ndryshojë toka dhe njeriu nuk do të ekzistojë më mbi tokë. Atëherë do të jetë fundi i të gjithave, të gjallësave dhe gjërave të pajetë, materiale dhe frymore. Atëherë do të jetë dhe fundi i veprës së shpagimit të njeriut. Ato çfarë janë bërë dhe po bëhen për shpëtimin e njeriut dhe që të sigurohet në mbretërinë e Perëndisë, do të bëhet deri atëhere. Vetëm deri atëhere. Në atë moment mbaron gjithçka, mbarojnë të gjitha. Kush e pranoi me besim dhe përkushtim shpëtimin nga Krishti, e mori shpëtimin dhe shpëtoi. Dhe kush e mohoi dhe refuzoi si Zot dhe shpëtimtar të tij Krishtin, refuzoi shpëtimin e tij dhe u dënua. Besimtari në parajsë, mosbesimtari dhe mëkatari i papenduar në ferr. Ndryshim dhe pendim në jetën tjetër nuk mund të bëhet. Ky është fundi, mbarimi i të gjithave. Gjyqi i pjesshëm ose gjyqi i vogël. I është rezervuar çdo njeriu që të vdes një herë dhe pas vdekjes së tij e ndjek gjyqi për veprat e tij. Vdekjen e pason e ndjek gjyqi, dhe siç është ligji i përgjithshëm,
që kush lind në këtë botë do të vdes, përveç atyre që do të jenë gjallë në momentin që do të ndodhë shfaqja e dytë e Krishtit. E njëjta gjë është ligji i përgjithshëm për gjyqin e ardhshëm për të gjithë njerëzit. Ky është predikimi i besimit ton, përderisa themi që Krishti do të vijë të gjykojë të gjallët dhe të vdekurit, dhe apostulli Pavlo thekson si më lart e përmendëm që sigurisht nuk do të vdesin të gjithë, sepse kur të vijë Krishti për shfaqjen e tij të dytë, do t'i arrijë në jetë brezin e atyre njerëzve që do të jetojnë në atë kohë. Pra, këta nuk do të vdesin, por të gjithë, do me thënë, ata që do të jenë gjallë në atë kohë dhe ata që kanë vdekur do të ndryshojnë. Dhe atëhere, si do ta gjej vdekja gjithsecilin, kështu dhe do ta marr, kështu dhe do të mbetet. Mosbesimtar, mëkatar dhe të papenduar do ta gjej, mëkatar dhe i papenduar do të mbetet. Pas vdekjes nuk ka më pendim dhe shpëtim, siç e thamë dhe më parë. Dhe nëse vdekja e gjen njeriu në besim, në pendim, në virtyt dhe pastërti, besnik i virtytshëm dhe i pastër do të mbetet. Pas vdekjes, as shenjtori nuk bëhet mëkatar dhe as mëkatari nuk bëhet shenjtor. Dhe atëhere bëhet një gjyq, ai që ne e quajmë gjyq i pjesshëm ose gjyqi i vogël. Do me thënë, ndahen të drejtët nga mëkatarët dhe shpirti i gjallë me të gjitha shqisat dhe fuqitë e tij parandjen dhe parashijon deri në një farë grade se çfarë mund të shijojë në gradën maksimale pas shfaqjes së dytë të Krishtit dhe gjyqit të madh përfundimtar. Shpirti i të drejtit parashijon dhe provon të mirat e parajsës. Shpirti mëkatarit parashijon dhe ai dhe provon vuajtjet e frikshme të ferrit. Në letrën drejtuar hebrejve, apostulli Pavlo thot këto karakteristika për parashijimin e të mirave të parajsës nga të drejtët. Të gjithë këto njerëz të shenjtë, të drejtët që kanë ndëruar jetë, edhe pse morën dëshmi lavdëruese për besimin e tyre, nuk e shijuan premtimin e trashëgimisë qiellore. Dhe kjo sepse Perëndia parashikoi për ne diçka më të mirë, që këta të mos e shijojnë në gradën maksimale shpëtimin e tyre pa ne, por që ta shijojnë të gjithë bashkë. Ky është gjyqi i pjesshëm. Ndarja e përkohshme e të drejtëve nga të padrejtët, edhe sikur të zgjas mira vjet, edhe parashijimi i parajsës nga të drejtët, edhe parashijimi i ferrit nga mosbesuesit dhe mëkatarët e papenduar. Dhe të gjitha këto sipas veprave që ka bërë çdo njeri në këtë jetë toksore. Veproj mirë, mirë do të jetë pranë Perëndisë dhe do të gëzohet, do të shijojë dhe do të lumturohet menjëherë pas vdekjes së tij. Për sa i përket parashijimit të mirave të mbretërisë Perëndisë nga të drejtët, Shën Grigori teologu thot: çdo shpirt i mirë dhe zotdashës, kur zgjidhet nëpërmjet vdekjes nga lidhja e trupit, menjëherë pas vdekjes, pasi fillon të ndjejë dhe të shohë jetën e ardhshme, provon direkt gëzimin dhe kënaqësinë që do të shijojë në gradën maksimale në të ardhmen. Do me thënë, pas shfaqjes së dytë të Krishtit, dhe në një farë mënyre fantastike përjeton lumturinë që do të vijë. Tani sigurisht menjëherë pas vdekjes shijon diçka të vogël. Por më pas, kur me ngjalljen e të vdekurve të marrë trupin që do të marrin të gjithë në gjyqin e madh, atëherë do të shijojë të përsosurën. Dhe Shën Joan Gojarti thot: atje të drejtët sigurisht aq sa u mundësohet, shohin pa pushim mbretin Perëndi. Të jeti pranishëm mes tyre dhe të zbukurojë të gjithë me shkëlqimin e lavdisë së tij. Që besimtari dhe i drejti me njëherë pas vdekjes gjendet me Krishtin e vërteton
më shumë se gjithkusht tjetër apostulli Pavlo, i cili thotë: "Për mua jeta është Krishti, por që edhe të vdes është fitim, sepse me vdekjen që do të bashkohem plotësisht me Krishtin, që të dyja më shoqërojnë dhe më kanë, edhe dëshira e jetës, edhe dëshira e vdekjes. Dhe dominon më shumë dëshira për të ikur nga kjo jetë dhe të jem bashkë me Krishtin. Veproj keq, ndahet nga Perëndia dhe provon dëshpërimin, dhimbjet dhe vuajtjet e ferrit, akoma para çfaqjes së dytë të Krishtit dhe pa u realizuar akoma gjyqi i madh." Këtë e qartësojnë etrit e shenjtë, Gojarti dhe Agustini, që thonë: "Askush nga të papenduarit nuk do të mund të shmanget përgjegjësisë së veprave të tij pas vdekjes. Por ashtu si në përburgjet toksore që dërgohen të burgosurit, të lidhur me zinxhir para gjyqit, kështu edhe të gjithë shpirtrat, kur të ikin nga kjo jetë, të rënduar nga zinxhirët e ndërlikuara të mëkateve të tyre, do të dërgohen në bankon e frikshme të gjykimit, për kujtimoret e shpirtrave. Përderisa pas vdekjes nuk ka pendim dhe është e pandryshueshme gjendja e të drejtit në virtyt dhe e të padrejtit në të keqen dhe në dënimin e tij, përse atëhere bëjmë përkujtimore në kish dhe kërkojmë nëpërmjet tyre që Perëndia të falë të vdekurit dhe t'i vendos ata në vendin e të drejtëve? Përse nevojiten përkujtimoret? Përkujtimoret nevojiten edhe për ata që i bëhet, edhe për dobinë të gjallëve, por kryesisht për të vdekurit. Fillimisht për ne që jetojmë. Përse? Që theksojnë dhe forcojnë besimin ton në jetën e ardhshme dhe të mbajnë të pashuar dashurinë tonë për të fjeturit tanë, prindër, fis, vëllezër, shok. Kjo për ne. Përkujtimoret së dyti dhe kryesisht bëhen për të fjeturit, madje edhe për ata që janë penduar në momentin e fundit para vdekjes, por që nuk arritën të realizojnë pendimin e tyre duke bërë vepra të mira, që të vërtetojnë dhe të tregojnë pendimin e tyre. Sigurisht është e vërtet që edhe për ata që vdiqen brenda të keqes dhe mëkatit, kryejmë përkujtimore dhe i drejtohemi Perëndisë me lutje për ta. Dhe e bëjmë këtë jo sepse mendojmë që me përkujtimoret tona ata që janë në ferr do të kapërcejnë në parajs. Jo, nuk e besojmë një gjë të tillë, por besojmë këtë, që edhe mëkatari më i madh, në çastin e fundit para se të vdes, i qëndisur dhe i motivuar nga hiri i Perëndisë, të pendohet, të kërkojë mëshirën e Perëndisë dhe të shpëtojë. A nuk ndodhi kjo edhe me kusarin mbi kryq? Në fillim edhe ai blasfemonte Krishtin e kryqëzuar, si kusari tjetër. Por në çast u pendua dhe tha: "Kujtohu për mua, o Zot, kur të shkosh në mbretërinë tënde", dhe trashëgoi parajsën. Dhe kush e di se sa shpirtra mëkatar, shpirtra fajtorësh, të mashtruarish dhe të këqinjsh, në çastin e fundit u penduan dhe kërkuan mëshirën e Perëndisë, por meqense kjo për ne është e padukshme, e fshehtë dhe e panjohur, prandaj dhe për të gjithë kryejmë përkujtimore dhe për të gjithë të fjeturit kërkojmë dhimbësurinë e Perëndisë. Vetëm për ata që vrasin veten nuk kryejmë dot as ceremoni varrimi dhe as përkujtimore, përderisa këta e kanë marrë vetë jetën e tyre. Si pasojë, nuk i kanë dhënë vetes asnjë mundësi pendimi dhe shpëtimi. Që përkujtimoret janë të dobishme për të gjallin që e kryen përkujtimoren dhe për të fjeturit, të cilëve ju kryet përkujtimorja, na e bën të njohur Shën Joan Damaskini, i cili thotë: "Këtë dëshiron edhe Perëndia i gjithëmëshirshëm, të sponsorizohemi të gjithë nga njëri tjetri, dhe kur jemi të gjallë edhe pas vdekjes. Ai pra që përpiqet për shpëtimin e të afërmit të tij, duke kryer përkujtimore,
më parë jep dobi vetes së tij dhe më pas edhe të tjerëve. Më parë ndihmon dhe shpëton veten e tij dhe më pas edhe të afërmit e tij, për të cilët e ka kryer përkujtimoren. Dëshmia e parë e shkrimit të shenjtë që thotë se duhen bërë përkujtimoret për të fjeturit është në dhjetën e vjetër tek Makabejt 2, ku paraqitet Juda Makabeu të ofroj flijim për të rënët dëshmorët, domethënë, për shlyerjen dhe faljen e mëkateve të tyre. Trashëgimia hieratike më vonë paraqet për herë kishën e shenjtë të kryej përkujtimore dhe t'i drejtoj lutje Perëndis për të fjeturit. Të gjitha liturgjitë hyjnore i përkujtojnë dhe thonë: Të lutemi prap Zot, kujtoj të gjithë etërit dhe vëllezërit tanë që kanë fjetur në gjumin e vdekjes me shpresën e ngjalljes në jetën e amshuar dhe prehi ata aty kur e zaton drita e fytyrës tënde. Etërit e shenjtë Athanasi i Madh, Kirili i Jeruzalemit, Joan Gojarti, flasin për dobinë e madhe dhe prehjen që sjellin këto lutje tona përkujtuese në shpirtat e të fjeturve. Fjalë për fjalë shkruan Shën Joan Gojarti: Jo kot pa qëllim u vendos nga apostujt e shenjtë që të kryen përkujtimoret për të fjeturit. Dhe e din ata që i kryen që ju sjellin shumë përfitim të fjeturve dhe për ata vetë dobia është e madhe. Sepse kur qëndron një popull i tërë duke ngritur duart drejt Perëndis, si dhe njëkohësisht shumë priftrinj, dhe ofrohet flijimi frikshëm i kungimit hyjnor edhe për të fjeturit, atëhere si nuk do të mund ta bëjmë Perëndin të dhimbsemi dhe të na mëshirojë, përderisa me aq këmbgulje po i lutemi? Shën Kirili i Jeruzalemit thotë: Besojmë që do të kenë dobi shumë të madhe shpirtrat, të cilëve u referohet lutja e flijimit të shenjtë dhe të frikshëm, i cili kryhet para syve tanë. Duhet pra që edhe flijimi i shenjtë të ofrohet, edhe përkujtimoret të kryhen, edhe vepra të mira, ndihma dhe lëmosha në emër të fjeturve. Dhe të gjithë krishterët kryen përkujtimore, përveç protestantëve, të cilët i refuzojnë plotësisht përkujtimoret për shpirtrat e të fjeturve. Për sa i përket purgatorit, purgatori sipas papikëve është një pastrim i zjarrt në të cilin hyjnë shpirtrat për pastrim pas vdekjes dhe nëse kanë qenë besimtar në këtë jetë, edhe nëse kanë qenë mëkatar. Ky është një tjetër mashtrim i papikëve, pasi është e qartë që pas vdekjes nuk ka më as pendim dhe as pastrim. Pra, për sa i përket purgatorit dhe mbi vlerave të shenjtorëve, domethënë tepricat e veprave të shenjtorëve, me të cilat papikët gjoja shpëtojnë mëkatarët e papenduar, për të cilat folëm në kapitujt e mëparshëm. Duam të themi këtu që këto të gjitha janë mashtrime dhe keqdashje, të cilat nuk njihen as nga shkrimi i shenjtë dhe as nga trashëgimia heratike nuk mbështeten. U sajuan dhe u vunë në zbatim bashkë me kartelat e faljes së mëkateve nga papa për të pasuruar ekonomikisht kishën papike. Nderimi i shenjtorëve tanë. Për të gjithë të fjeturit tanë, ne që përbëjmë kishën e Krishtit të rekrutuar mbi tokë, i lutemi Krishtit dhe kërkojmë prehjen e shpirtrave të tyre në mbretërinë e tij. Veçanërisht i drejtohemi kishës triumfale qiellore, kishës së shenjtorëve tanë dhe përkujtojmë shenjtorët tanë në mënyrë të veçantë. Tërshenjtën e papërdyer të mbibekuarën, zonjushën tonë hyjlindse dhe virgjëreshën e përjetshme Maria. Me besim dhe respekt të veçantë, nderojmë të tërshenjtën hyjlindse nënën e Krishtit tonë dhe kërkojmë mbrojtjen, strehën dhe ndihmën e shpejtë të saj. Kur i përkujtojmë shenjtorët,
i japim nder dhe lavdi në figurën dhe kujtimin e tyre të shenjtë, do me thënë lavdërojmë hirin e Perëndisë që ata kanë. Kërkojmë ndihmën e tyre nëpërmjet lutjeve për ndërmjetësimin e tyre tek Zoti për hir ton, për nevojat e shumta të jetesës sonë. Vrapojmë tek shenjtorët tanë mrekullibërës për nevojat tona trupore dhe shpirtërore, përderisa Perëndia ua ka dhënë dhuntinë mrekullibërëse që të shërojnë me mrekulli njerëzit e sëmurë në trup dhe në shpirt. Gjithashtu kryejmë festa dhe organizojmë panaire në përkujtimin e tyre, ku festohet emri shenjtorit, dhe me respekt të thellë përkulemi dhe puthim lipsanet, eshtrat apo gjërat e mbetura nga shenjtorët dhe ikonat e tyre të shenjta. Në liturgjitë hyjnore të Shën Joan Gojartit, të Shën Vasilit të Madh dhe në liturgjitë e tjera të lashta, gjatë ofertës së flijimit të papërlyer, përkujtohen shenjtorët që u lavdëruan nga Perëndia sipas grafikës shkrimit, për hir të shenjtorëve të tokës. Perëndia bëri dhe vepra të mrekullueshme. Do me thënë, përkujtojmë propatorët e Krishtit, profetët, apostujt, dëshmorët dhe martirët, barinjt dhe didaskalët, mësuesit e kishës, hierarkët, shenjtorët e mëdhenj dhe asketët, të gjithë shenjtorët, burra dhe gra, dhe në mënyrë të jashtëzakonshme, siç thamë, hyjlindsen e tërë shenjtë. Por kisha i përkujton shenjtorët jo për shlyerje në mëkateve të tyre, sikur ata nuk u justifikuan dhe sikur nuk ndodhen akoma në gjendjen lumturie, po për të falendëruar shpëtimtarin për hirin dhe lavdin që u jep shenjtorëve, dhe nga që sheh veprën shpaguese të tij, bashkë me energjitë dhe konkluzionet e saj, të shfaqen në shpirtat e shenjtorëve të fjetur të kishës triumfale. Kështu pra që kisha, duke përkujtuar shenjtorët, i lutet njëkohësisht Krishtit që me ndërmjetësimin e shenjtorëve të dëgjoj lutjet e saj për të gjallët dhe për të fjeturit. Kështu interpretohen këto përkujtimore të shenjtorëve dhe jo vetëm liturgjitë, por në fund të tyre shtohen edhe uratat për shenjtorët duke thënë: me ndërmjetësimet e këtyre shenjtorëve, eja të vizitosh Zoti ynë dhe kujtoj të gjithë ata që kanë fjetur me shpresën e ngjalljes në jetën e amshuar dhe prehi ata aty ku rrezaton drita e fytyrës tënde. Këto thonë edhe urdhëresat apostolike. Dhe Shën Kirili i Jeruzalemit në katekizmin mistagogjik të tij thotë: pas shenjtërimit të dhuratave të pastërta, përkujtojmë edhe të fjeturit, fillimisht patriarkët, Abraham, Jakov e tjerë, profetët, apostujt, martirët, me qëllim që nëpërmjet uratave dhe ndërmjetësimeve të tyre, Perëndia të pranoj edhe lutjet tona. Të njëjtat gjëra thojnë edhe etrit e shenjtë Agustini dhe Gojarti. Është e nevojshme të shtojmë këtu që edhe ëngjët e shenjtë në qiell, të cilët janë pjesë e kishës triumfale dhe janë mbrojtës dhe ndihmues për ne të rekrutuarit, përkujtohen në liturgjitë tona hyjnore dhe ne i nderojmë dhe i kërkojmë mbrojtjen e tyre kryesisht nga sulmet e demonëve. Nderi dhe lavdia që tregojmë për shenjtorët tanë, indirekt i referohemi vetë Krishtit Zotit ton. Do me thënë, duke nderuar shenjtorët, nderojmë edhe lavdrojmë vetë Zotin që i bëri shenjtor të lavdishëm dhe qytetar të mbretërisë qiellore. Siç thot edhe një nga troparet e kishës: ti Zoti ynë që të lavdrojmë në përkujtimet e shenjtorëve të tu, ti vetë je shpëtimtari ynë. Dhe duke marrë guxim nga kjo, ne rekrutët toksor të Krishtit kërkojmë ndërmjetësimin e shenjtorëve tanë dhe i themi Zotit: Zot, me ndërmjetësimin e të gjithë shenjtorëve dhe të hyjlindses, jep na ne paqen tënde dhe mëshiron atij që je i vetmi i të rrëdhimsur. Dhe veçanërisht i drejtohemi me lutje hyjlindses. Me që ne nuk kemi konfidencë për shkak të mëkateve tona të shumta, ti hyjlindse virgjëresh,
Lutju pa pushim atij që lindi prej teje, sepse ka shumë fuqi të madhe lutja e nënës që të favorizohet nga despoti Krisht. Dhe Krishtit pranoi hylincën që të lindi dhe ndërmjetëson për hir ton dhe shpëtoje, shpëtimtari ynë, popullin tënd që ndodhet në dëshpërim. Në përgjithësi drejtohemi të gjithë shenjtorëve, të gjitha ushtrit e ëngjëve, pararendës i Krishtit, Shën Joan Pakzori domethënë. 12 apostujt, shenjtorët e përgjithshëm, të gjithë shenjtorët bashkë me hylincën ndërmjetësoni për ne që të shpëtojmë. Arsyeja tjetër për të cilën nderojmë përkujtimoret dhe ikonat e shenjtorëve dhe me nderim i puthim është dhe imitimi i tyre, kopjimi dhe imitimi i virtytit të tyre, shenjtërimit të tyre dhe në përgjithësi jetës së tyre të pëlqyer nga Zoti. Të jetojmë edhe ne ashtu siç jetuan ata, të jetojmë të shenjtë, besnik, Zotdashës dhe të përkushtuar tek Zoti. Dhe shembullin e jetës së shenjtorëve të pëlqyer nga Zoti na e paraqesin ikonat e tyre të shenjta. Ikonat, sipas Shën Grigorit Nisit dhe Sinodit të 6 ikumenik të shenjtë, janë libra që flasin, libra që kanë gojë, flasin dhe predikojnë virtytin dhe shenjtërimin e atyre që ikonizojnë nëpërmjet imazhit që tregojnë. Njëkohësisht, edhe lipsanet e tyre të shenjta, mrekullueshme, demonstrojnë shenjtërimin e tyre dhe hirin e Perëndisë, me të cilin i hirëzoi dhe i bëri ndihmues dhe përkrahës të njerëzve mëkatar dhe të sëmurë. Për më shumë, duhet ta dimë që nderimi që i bëjmë ikonës i referohet kryesisht shenjtorit i cili ka imazhin atë ikonë. Nderimi i ikonës i referohet prototipit, dhe ai që nderon ikonën, nderon fytyrën që ikonizohet mbi ikonën, siç thot Sinodi 6 ekumenik i shenjtë. Pra, shenjtorët tanë i kemi edhe ndërmjetësues tek Zoti për ne, edhe ndihmues edhe përkrahas për nevojat tona, por edhe shembuj të virtytit dhe të shenjtërimit për ne. Prandaj dhe i nderojmë, i festojmë dhe i kërkojmë në lutjet dhe liturgjitë tona për ndërmjetësimin e tyre tek Zoti për ne. Dhe këtu duhet të shënojmë ndryshimet e mëdha që kemi ne ortodoksët nga heretikët, papik dhe protestant. Papikët i paraqesin shenjtorët si gjysmëzotër me vepra të tejkaluara, siç thamë, me të cilat papa mendon se mund të nxjerrë mëkatarët edhe nga ferri. Protestantët përkundrazi, plotësisht të kundërt, nuk i pranojnë shenjtorët, sepse ata e quajnë veten e tyre shenjtor. Hylincën e tërshenjtë e nënvlerësojnë shumë, e quajnë një grua të zakonshme, ndërsa kryeëngjëlli e quajti e mbi hirëzuar dhe e bekuar ndë të gjitha gratë. Nuk e respektojnë dhe nuk e nderojnë si nëna e Zotit. Madje disa prej tyre shprehen me fjalë blasfemuese ndaj vajzës virgjëresh të përjetshme. Pra, mashtrimet e tyre janë të shumta dhe të mëdha, prandaj nuk ka vend për asnjë kompromis me ta. Le ta dinë mirë të gjithë ortodoksët të dhe të mos e gënjejnë mendjen asnjëri që gjoja në emër të dashurisë të tolerojmë mashtrimet e heretikëve, ta nashkalojmë shkaqet që na ndajnë dhe të bashkohemi. Kur nuk mund të bëjmë bashkim me heretikët. Vetëm atëherë kur ata të shpadhin me pendim real blasfemitë e tyre, mos respektin dhe keqdashin e tyre ndaj kishës së Krishtit. Kaq për sot, të dashur vëllezër dhe motra në Krishtin. Miru dëgjofshim në audiot e ardhshme.